Atëherë, përshëndetje që të gjithëve. Jam shumë e ndinjuar dhe i mërzitur, domethënë, për shkak se më ndodhi një në dje, domethënë, në datën 1 prill, gjohem në mëngjesun. Shikoj aty, kisha 15 zile në WhatsApp të humbura, 14 video call në Instagram, 16 në kështu në Messenger në Facebook, edhe një sa zile mesazhe. Kemi kishte nisur të gjitha doktori, ku thejshte? Luli më se vitë mëndjen, do gjithë shka të edhin pas krabe dhe pajtojemi. Hajde në Shqipëri. Unë isha në Holland. Që kisha za... ashtu dhe me të në... Duke qenë se kote fundit jam shkaputur pak nga Shqipëria, për shkak të rrjedhave të ngjarjeve si që ka marrë kote e fundit dhe me të në edhe në ikse. Ose mund të është përkyje ka se rëzishtë e shkojta. Ose është doktor, me tërmenta këtë jo. Jo po të shkebre Luli nisu tha, të shtrëngojmë duartë të pajtojmë, tha, të presë në shqupje e nejse mirë. E, unë isha unë nga Holanda, presë bilit në avionet, isha i gëzuar dhe... Po nuk spodija që të beja dhe me të një lebrovët të tërë, jo për të pajtojmë e doktorin e... Vajta u qesa, këto, u bërra të tërë, i bërra në një dhurat, një këshu, si tipë... Vejrë të vjetër që e mora në një kantinë aty në Holandë. Ne ise, vi unë aty në... Vedhe në shqupi, kishin kisha qeshë në vjetër unë të asajt të derës, po do të kishë ndruar brapën, si kishë të sishte majo. Ne ise, tashë po të vete në rrugë i salës në shpije. Edhe të sërejt e ati unë, trokas në dera, se hapte njëri derën. E do të dole këtë i poshtë. I bja në telefon s'ma hapte, do të tashë për... Tashë për i sëras nga balkonë, se në katë dytë e ka shpile. E, ne ise, o doktor, një disa erë, dhe më thënë, vetëm kur hapet, dere balkonë dhe pëthet aty në katë dytë, dhe doktor aty e... E më sa të më po të jo përta erdi me vërtejsa, po më po të atësha për një prillin edhe... Edhe... Këshu të me sen, po që... Këshu sa shmirë. Do me sen që... Zbehen këtë shakara. Se tjetëri mund tjetë... Me se mundje, me mund... Më të kapë një takikardi. Ose në një aritmia, në një... Stresa, depresiona, di unë edhe nejsej. Qërti beja, sa është qërti bej, se është... Se me i kutrurit, do me sen, kutsova se ishte vërtejta. Sa është të pajtojnë me vërdi, pa kur sa është të hapë në ishte malë kua qofta i që ka shpiku një prilli. A të rështë të pasha, e se të pasha, me pak pjallu jeni shumë, a keni në i komendit? Nuk kam asë një komend, sepse nuk dua, se zërë se e shumë.